Controlla i agenti. Copy. Shqip mos kanë ngrënë lajmin. Sa do i vjetër tjetë, s'ka që. Edhe në ditën e dytë të mbledhjes së komisioneve parlamentare, deputetët e opozitës u paraqitën fizikisht në sallat e komisioneve. Ndonse parlamenti ka vendosur mbajtjen e tyre online për shkak të pandemisë. Përshëndetje të nderuar koleg. Dëgjojmë? Dëgjohemi? Dëgjohesh, Vilma. Mirpat, dëgjohesh. Okay. Dëgjohemi? Për paraqitjen e pjesës së sigurimeve shoqërore. Në janë në kryetara, mund të rimarë fjallën? Milva, dëgjosh, mund të vazhdosh? Mund të vazhdoj se nuk dëgjoja që më fliste në kryetarja, prandaj. Ndjes, po, pati shkëputje, nuk e dëgjova kryetën në fillim. Ndjes, koleg, për arsye teknike, rilidhemi dhe njëherë. Deputetët e opozitës ishin në sallë, ndërsa Maxhoranca online. Maxhoranca nuk u paraqit, sepse nuk do ballafaqimin me opozitën. Si ju lutem ngrini dorën kur keni pyetje apo ndërhyrje për të bërë. Duke filluar nga java tjetër ne do t'i propozojmë në konferencës kryetarëve, çdo deputet do duhet që të vetë deklaroj ajo që quhet Green Pass.